Sektori publik ka nevojë të punësojë mbi 1000 punonjës. Për plotësimin e këtyre vendeve vakante, administrata publike ka zbritur në shesh në mënyrë për të bashkëpunuar me çdo qytetar që ka interes për të qenë pjesë e administratës. Pozicionet e punës në administratë janë nga më të ndryshmet. Të gjitha institucionet, të gjitha ministrit, të gjitha institucionet e varësisë kanë nevoja për rekrutim me profile nga më të ndryshmet, nga të gjitha fakultetet, edhe jurist ka shumë, edhe inxhinier, kemi sidomos inxhinier elektronik, inxhinier ndërtimi, inxhinierët e mjedisit, në rastin e Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit, janë 1133 pozicione të planifikuara, mund t'jenë dhe më shumë se kaj gjatë vitit. Si pas drejtorisë administratës publike, disa sektorë kanë vështirësi për të gjetur punonjës. Kjo për rrjedhoi të mungesës e interesit të rinjve për të studiuar në këto deg. Profili më i vështirë për gjetur punonjës janë pjesa e institutit të, fakultetit të gjeologjisë minerave. Aty është goxha e vështirë dhe veterinaria. Më shumë prurje kanë shkencat sociale, ekonomiku, juridiku. Turizmi është kthyer tashmë në kryefjalë, por nevojë për punonjës nuk kanë vetëm sektorët e shërbimit. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ofron vende të lira pune. Ministria jonë nxit shumë edhe pjesëmarrjen e të rinjve, qoftë me kontrata të përkohshme ose kontrata vjeçare që ne ju themi, dhe fokusi më i madh i këtyre kontratave janë pikërisht te fusha e turizmit. Dhe pikërisht për t'ju dhënë mundësinë veçanërisht të rinjve që t'i afrohen në këtij sektori, t'i afrohen administratës dhe ne t'i përthithim prej tyre atë energjinë që rinia ka. Por çfarë kriterësh duhet të plotësoj njëri që të bëhet pjesë e kësaj ministrie? Sigurisht që fokusi ynë parsor janë në fakt degët e turizmit, që përgjithsisht janë tek ekonomiku, por nuk është se do kishte një fokus të ngushtuar, sepse vetë turizmi ka vend për të gjithë, në sensin edhe një folës shumë i mirë i gjuhëve tuaja mund të ishe shumë natyrshëm në pozicionet që e punës që ne mund të ofrojmë, edhe një punonjës që ka mbaruar marrëdhëniet me publikun, një person që ka mbaruar edhe shkenca politike. Në një hapësirë të caktuar, rekrutohen punonjës të rinj edhe nga Ministria e Mbrojtjes. Ne ofrojmë mundësi punësimi për të gjitha ata të rinj dhe të reja që dëshirojnë të bëjnë pjesë jo vetëm me forcave të armatosura, por pjesë edhe administratës në Ministrinë e Mbrojtjes. Unë ftoj të gjithë të rinj dhe të reja, të cilët kanë aspirojnë për të bërë pjesë e forcave të armatosura, që të provojnë të gjitha mundësitë që ne ofrojmë për ta. Në shesh për të rekrutuar punonjës janë të gjitha institucionet publike, të cilët prezantojnë ofertat e tyre.